Tërheqja e ujit nga fusha e Zadrimës po zbulon dëmet që ka shkaktuar në bujqësi. Në razën gronin ka me 5 ditë në ujë, po janë që të njerë në ujë. Ndo hasë që me kena për blektori, kërësisht blektori jenë në bëndama. Për vlerësimin e dëmeve, institucionet thonë se duhet ende kohë, por fermerët nuk kanë besim se do të kompensohen. Jo, nuk presim me më nëzama, se s'ka që në bëndë tanë, që këmë në bëndë asë shteti e së kërrkush. Përmbytjet në fushat e Lezhës janë të vazhdueshme, por në këto përmasa nuk ishte parë prej shumë vitesh. Ka vite që s'ka dalë kja kjo uj. Fermerët thonë se shkak ishte mos ndërhyrja si që duhet në kanalet kulluese. Jo me shku të i bon s'ka, po ata të i rejp me i fjallë. A kuptan, mi bo bukur. Dunë gjanim ata që të morrin kënë valjum për me morë ujt. Tërheqja ujt ka nisur edhe në Shkodër, por 1880 hektar e ende konsiderohet e përmbytur. Oboti po ashtu mbetet i izoluar për shkak se uj në rrug arrin 80 cm. Bashkia Shkodrës thot se vion shpërndarja e bazës ushqimore për gjën e gjallë në zonat e blokuara.